Kirsi, në një ngjarje tragjike, u përballëm dje në për ekranet tona dhe në për ekranet e gjithë botës, ku një sulëm terrorist ndodhi ndaj shtetit Izraelit, me viktima të shumta ndër civil. Gjithashtu, me një ngjarje tragjike, na përshkruan edhe sot pjesa e ungjillit, që është shkëputur nga ungjilli sipas Shën Lukajt, për vdekjen e një djali të ri të një vejushe. Por çfarë është vdekja për ne të krishterët? Dhe cila është vdekja nga cila ne duhet të kemi frikë? Në librin e tij episkop Kalistos Ware me titull Mbretëria e Brendshme shkruan se në adhurimin e kishës ortodokse ruse, gjatë lutjeve që kryen para fillimit të liturgjisë eukaristike, dyert qendrore të ikonostasit qëndrojnë të mbyllura. Kur liturgjia fillon, dyert hapen. Tembulli duket dhe meshtari thot bekimin e fillimit. Këtë çast thelbësor e përmendi në fjalët e tij të fundit në shtratin e vdekjes filozofi rus Eugen Trubetskoj. Portat mbretërore po hapen, liturgjia e madhe do të fillojë. Për të, vdekja nuk ishte një portë që mbyllej, por që hapet. Jo një fund, por një fillim. Ashtu si të krishterët e parë, ai e pa ditën e vdekjes si ditën e lindjes. Ekzistenca njerëzore mund të krahasohet me një libër. Shumica e njerëzve e konsiderojnë jetën këtu si një tekst real, si historinë kryesore. Qëndrimi autentik i krishterë është i kundërt. Jeta jonë e tanishme nuk është veç se parathënia, hyrja në përmbajtjen e librit, ndërsa jeta e ardhshme përbën historinë qëndrore. Momenti i vdekjes nuk është konkluzion i librit, por fillimi i kapitullit të parë. Në këtë pikë finale që është realitet një nisje, duhet të kujtojmë dy gjëra kaq të rëndësishme të cilat i harrojmë lehtë. Së pari, vdekja është një fakt i pashmangshëm dhe i sigurt, dhe së dyti, vdekja është një mister. Na duhet ta shohim në dy këndvështrime të kundërta, në vigjilencë dhe realizëm nga njëra anë dhe frikë dhe mrekullim nga ana tjetër. Në këtë jetë, vetëm për një gjë mund të jemi të sigurt: të gjithë do të vdesim një ditë. Vdekja është e vetmja ngjarje pashmangshme ndaj së cilës njeriu duhet të presë. Duke injoruar dimensionin e vdekjes, e privojmë jetën nga madhështia e vërtetë e saj. Ata që kanë frikë nga vdekja, kanë frikë edhe nga jeta. Nuk duhet ta banalizojmë vdekjen. Është një fakt i pashmangshëm, por gjithashtu dhe e panjohura më e madhe. Shën Isak Siriani shpreh shumë mirë qëndrimin që duhet të mbajmë para vdekjes. Vendos në zemrën tënde, o njeri, mendimin se do të largohesh. Duke mos pushuar së kujtuari, ja engjëlli po më kërkon është tek dera. Përse jam këtu duke mos bërë asgjë? Ikja ime është përgjithmonë, nuk do të ketë më kthim pas. Kaloj natën me këtë meditim, mendo për këtë mendim gjatë gjithë ditës. Edhe kur çasi largimit po vjen, prite me gëzim duke thënë: eja paqësisht, e dia që do të vije dhe nuk kam neglizhuar në asgjë nga ato që do të më ishin të nevojshme në udhëtimin tonë. Le të kemi parasysh tre gjëra. Së pari, vdekja është më afër nga sa ne imagjinojmë. Së dyti, vdekja është thellësisht jo natyrale. Së treti, është një ndarje që nuk është ndarje. Vdekja nuk është një realitet i largët që e mbyll ekzistencën tonë toksore. Është një realitet shumë i pranishëm që qëndron pa pushim rreth nesh dhe në ne. Çdo ditë, na thot apostull Pavli, jam me vdekjen. Koha e vdekjes është çdo çast. Kur flasim për vdekjen, ne nuk në kuptojmë thjesht vdekjen fizike. Vdekja më e dhimbshme dhe më tragjike është vdekja jonë shpirtërore. Është ajo vdekje që ne nuk e shohim, sepse vdekjen fizike ne e shohim vazhdimisht. Por ajo që ne nuk shohim që është vdekje përjetshme, është vdekja shpirtërore. Sa nga ne jetojnë në mëkat, sa nga njerëzit tanë të dashur janë zhytur në batakun e mëkatit, askush nuk interesohet për ta, askush nuk lutet dhe nuk përpiqet për ta që të shpëtojnë. Në teologjinë krishterë, vdekja shpirtërore është ndarja nga Zoti që shkaktohet nga mëkati.
Pa udhësi tuaja kanë shkaktuar një ndarje midis jush dhe Perëndis tuaj, na thot profeti Isaia. Kjo vdekje shpirtërore konsiderohet ndryshe si vdekja e shpirtit. Shpirti që mëkaton do të vdes, na thot një tjetër profet, Ezekieli. Shkaku kryesor i vdekjes shpirtërore është mëkati. Mëkati referohet çdo veprimi, mendimi apo sjellje që bie ndesh me ligjet dhe urdhërimet morale të përcaktuara nga Perëndia. Shkrimi i shenjtë thotë se të gjithë njerëzit lindin me një natyrë mëkatare, pra që do të thotë se ne të gjithë jemi të prirur për të kryer mëkate dhe për të përjetuar pasojat e vdekjes shpirtërore. Prandaj, na thot apostull Pavli, ashtu si me anë të një njeriu të vetëm, mëkati hyri në botë dhe me anë të mëkatit hyri vdekja, po ashtu vdekja ushtrit tek të gjithë njerëzit, sepse të gjithë mëkatuan, dhe u privuan nga lavdia e Perëndis, por janë të shfaqësuar falas me anë të hirit të tij nëpërmjet shpëtimit që është në Krishtin Isu. Mosbindja ndaj urdhërimeve të Perëndis është rezultati drejt për drejt i mëkatit. Duke shpërfillur udhëzimet e Perëndis dhe duke zgjedhur të ndjekim dëshirat tona, ne distancohemi nga prania hyjnore. Kjo mosbindje mund të shfaqet në mënyra të ndryshme. Si, së pari, rebelimi kundër autoritetit kishtar. Refuzimi drejtimit udhëzimeve shpirtëror dhe refuzimi për t'u nënshtruar vullnetit të Perëndis. 2. Idhujtaria. Vendosja çdo gjëje ose dikujt mbi Zotin, duke përfshirë pasuritë materiale, marrëdhëniet dhe ambicjet personale. 3. Imoraliteti. Përfshirja në sjellje që janë të korruptuara moralisht dhe shpirtërisht, si kurvëria, vjedhja, përgojimi, shpifja, mashtrimi, cmira dhe ligësia. Së katërti, ngurtësimi shpirtëror, rruga drejt vdekjes shpirtërore. Ndërsa ne vazhdojmë të mëkatojmë dhe të mos u bindemi urdhërimeve të Perëndis, zemrat tona ngurtësohen, duke bërë gjithnjë më të vështirë për ne të dëgjojmë dhe të përgjigjemi i zërit hyjnor. Ngurtësimi shpirtëror mund të shfaqet në disa mënyra. Humbja e ndjeshmërisë ndaj pranisë së Zotit. Një rënje vetdijes për praninë hyjnore në jetën e dikujt, duke çuar në ndjenja boshllëku dhe izolimi. Humbja e ndjenjës së fajit. Një ndjenje pakësuar faji ose pendimi për veprimet mëkatare që neve bëjmë. Humbja e aftësisë dalluese shpirtërore. Pa aftësia për të dalluar të drejtën nga gabuara ose për të dalluar zërin e Perëndis dhe zërin e botës. Kuptimi i shkaqeve që kontribuojnë në vdekjen shpirtërore është thelbësor për të mbajtur një marrëdhënie të fortë të shëndetshme me Perëndin tonë. Duke njohur rreziqet e mëkatit, mosbindjes dhe ngurtësimit shpirtëror, ne mund të ndërmarrim hapa konkret për të shmangur vdekjen shpirtërore dhe për të shijuar një jetë me lumturi të përjetshme në praninë e Krijuesit tonë. Mos harroni se pendimi dhe rrëfimi është çelësi për të kapërcyer vdekjen shpirtërore, dhe duke kërkuar falje dhe duke u larguar nga mëkati, ne mund të hapim rrugën drejt jetës së përjetshme. Lutja dhe studimi i shkrimeve të shenjta janë mjete thelbësore në luftën kundër vdekjes shpirtërore. Këto praktika ndihmojnë për të forcuar marrëdhënien tonë me Perëndin dhe na japin ushqimin shpirtëror të nevojshëm për të rezistuar tundimit dhe për të mposhtur mëkatin. Ja se si ato mund të përdoren në mënyrë efektive. Lutja e vazhdueshme. Angazhimi në komunikim të rregullt me Perëndin na lejon të shprehim mirënjohjen tonë, të kërkojmë udhëzime dhe të kërkojmë falje. Lutja na mundëson të mbajmë një marrëdhënie të ngushtë me Krijuesin tonë dhe nxit rritjen tonë shpirtërore. Ndjekja e rregullt e shërbesave të kishës, pjesëmarrja në jetën eukaristike, studime në grupe të vogla dhe angazhimi në aktivitete të tjera kishtare mund të na ndihmojnë të qëndrojmë të lidhur me komunitetin tonë shpirtëror dhe të forcojmë marrëdhënien tonë me Perëndin. Të dashur motra dhe vëllezër më Krishtin, le të përpiqemi të jetojmë si dishepujt të Krishtit në këtë botë ku mbizotron vdekja shpirtërore, duke pohuar besimin tonë ortodoks haptazi. Edhe meqense jemi në atmosferën e censusit të vitit 2023 që po zhvillohet në vendin tonë, le të shprehim identitetin tonë fetar
pavarësisht përpjekjeve dhe thirrjeve që bëjnë disa për të na demotivuar që ta shpallim hapur atë. Le të interesohemi për njerëzit e afërmt që janë pranesh, që të vinë tek njohja e Zotit ton Jesu Krist. Dhe le të lutemi për shpirtin, për shpëtimin e shpirtrave tan, dhe le të lutemi për shpëtimin e të gjithë njerëzve. Dhe le ta mbyllim këtë fjalë të sotme me fjalët e apostull Pavlit. Le ta mbyllim: zgjohu ti që fle dhe ngjallu prej së vdekurësh, dhe Krishti do të zhdrisë mbi ty. Amin.